Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit të reja, ku takojmë sërish në edicionin informativ të kësaj shtëpie informative. Lajmet do të fillojmë si zakonisht me aktualitetet që kanë të bëjnë me rajonin ton, ku me sjerëve do të keni mundësi që të ndiqni Dibra dhe rajoni më i gjërë që nuk kuptojmë që Ndëshupën dhe Mavrovë Rostushin janë të përgatitura për prikin e vitit të ri, pasi edhe qyteti është stolisur me zbukurimet e vitit të ri. Reshjet të fundi që ishin prezente në qytetin tonë gjatë vikendit, por edhe këto ditë, rritën dukshëm nivelin e liçenit të Dibrës, por edhe lumeve radikë dhe drinit të zi. Gjithashtu në këto lajme do të keni mundësi të përcjellni edhe informatë për një delegacion i Republikës së Turqisë, i cili vizitoi komunën Qendëzhup. Atje patën takim edhe me kryetarin e komunës Arjan Ibrahim dhe kryetarin e këshillit të komunës Fehmi Skender. Këto dhe lajme të tjera do t'i përcjellni tani në këto lajme. Në rajonin ton, respektivisht komuna Dibër, Qendëzhup dhe Mavrovë Rostush janë duke përfunduar përgatitjet për prikin e vitit të ri. Rritet numri kurbeqarëve që kanë arritur në vendlindje, por edhe studentëve dhe nxënësve, të cilët natën e vitit të ri do ta presin pranë familjes në vendlindje. Objekte shërbiese në qytet dhe rajonin më të gjerë janë përgatitur për pritjen e vitit të ri, ndërsa një numër i madh i banorëve tan vitin e ri do ta presin nëpër shtëpitë e tyre. Komuna Dibër e ka vendosur bredhin e vitit të ri në qendër të qytetit, ndërsa objekte shërbiese veçme kanë zbukuruar lokalet e tyre me stoli të festës. Tani për tani është e ditur se për prikin e vitit të ri dhe netët në vazhdim, në Dibër të ketë muzikë, ndërsa banjat e Dibër Sapa kanë paralajmëruar organizimin e prikjes të vitit të ri në Hotel Termali në Kosovras. Në qytet vërhet një dinamike cila gjithashtu pritet që të shtohet në ditët në vijim. Në prag të vitit të ri, dukshëm është rritur dhe xhiroja tregtare në objektet tregtare. Reshjet e fundit që janë prezente tek ne dukshëm kanë rrit nivelin e lumeve që gjësisht radikë, drinizi si dhe nivelin e liçenit të Dibrës. Pritet kin nivel të rritet edhe më tej duke marrë parasysh reshjet e vazhdueshme të shiut. Me rritjen e nivelit të liçenit të Dibrës, rritet edhe akumulacioni që do të thosë se uji rezervë në liçenin e Dibrës është i mjaftueshëm për prodhimin të rrymës elektrike në kontinuitet. Dje komunën Qendëzhup e vizituan deputet të parlamentit turk të shoqëruar me zëvendës ministrin për sport dhe rini Iksan Bajdash. Ata patën takime me kryetarin e kësaj komune Arjan Ibrahim, me të cilin kanë biseduar rreth gjendjes ekonomike të komunës si dhe për krahin e projekteve. Në këtë takim një herit është biseduar edhe për procesin e migrimit të kësaj ani si dhe bashkëpunimin e komunës Qendëzhup me disa komunat të Turqisë. Në takim mori pjesë edhe kryetari këshillit Fehmi Skender. Më pas, delegacioni i Turqisë dhe i vendit ton vizituan shtëpinë muze të babait të themeluesve të Turqisë moderne Ataturk, Ali Riza Efendin Koçaçik. Ushtruesi i detyrës kryeshefi një sistem ministrisë për buqet sipiltari dhe ujra në Dibër, Arben Mulla Dauti, duke folur për grumbullimin e qumështit të blegtorëve Dibran, tha se qumështorja e Dibrës nuk punon, me çka qumështi i blegtorëve Dibran plasohet në qumështorin në Tërnis. Kapaciteti grumbullues i mëparshëm që vepronte në qytetin e Dibrës ka pasë probleme si të natyrës të ndryshme, unë nuk jam kompetent atë. Kështu që blegtorët Dibran u detirua që të lidhin kontratë re me një kapacitet të grumbullues qumështorja Tërnica në Mavrovë. Grumbullimi po zhvillohet pa probleme. Në bisedë me blegtorët janë të kënaqëm nga mënyra se si komunikojnë dhe marrveshja e bërë me këtë kompani. Deri tani nuk janë shfaqur probleme. Pra përsisht, sa litra qumësht të dërgojnë natë qumështore nga Dibra? Pra përsisht, në ditore, mund të them, diku ke një tonë gjys qumësht në ditë. Dërsa, sa gjyset në Dibër ka qumësht? Në bas të ative kërkesave që e mbërë për përkrahje financiare në këtë masë, kemi diku rreth 20 kooperantë të kësaj qumështore, edhe
grumbullimi bëhet në mënyrë të organizuar edhe në qytetin e Dibërës. Mulla Dauti shtoi se në komuna Dibër dhe qendër Zhup ka mundësi për zjerimin e qumështit të lopëve. Në takime që janë realizuar me blegtorët nga Dibra por edhe nga qendër Zhupa, blegtorët si probleme kryesore për zjerimin e sasisë të qumështit paraqesin mungesën e punëtorëve, por edhe problemet në sferën e infrastrukturës rrugore si në Dibër ashtu dhe në rajon. Qendra për zhvillim të qëndrueshëm në Dibër në bashkëpunim me bashkësinë vendore të fshatit Kosovras, komunën Dibër, nënvjeçarjen dhe ndërmarrjen komunale Standardi, organizojnë aksion për grumbullimin e mbeturinave. Bëhet fjalë për aktivitet i cili për herë të parë mbeturina do të deponojnë në deponinë e qytetit me kamion të Standardit. Ky aktivitet i cili realizohet me moton së bashku për një Dibër të pastër, pritet që periudhës së ardhshme të jetë praktike rregullt. Organizatorët thonë se në këtë aksion duhet që të kyqen edhe banorët e kësaj ane që të mirëmbahet ambienti jetësor. Një heri thuaj se aksioni ka për qëllim që të grive të dijen dhe të mos ndosin lumi radik dhe liçenin e Dibrës. Këto ishin më të reja që ka ndodhur në rajonin tonë. I lajmi do t'i vazhdojmë me aktualitetet që kanë të bëjnë me vendin tonë. Kryeministri Zoran Zaev në një intervistë për servisin publik TVM tekson se qytetarët nuk duhet harrojnë se çfarë bëri qeveria e kaluar, që sipas tij ishte një bandë kriminale që 11 vite udhëhoqi vendet me strukturat e saj informonina. Ai tha se qeveria e tij nxori vendin nga një luftë civile që kishte munduar të ndodhte më 27 prill të 2017. Kjo qeveri nxori vendin nga lufta qytetare që mund të ndodhte më 27 prill. Sot nuk kemi tensione ndëretnike, nuk kemi rrahje nëpër autobus, nuk kemi probleme të tipit siç ndodhen gjatë 11 viteve të kaluara. E sollëm lirinë në çdo kush që mund të flasë lishëm, të kritikojë dhe të propozojë, theksoi Zaev. A ishto ishte në tani do të tregoj si çfar do i planet e ekonomis pasi që janë zjedhur probleme ndërkombëtare, ndërsa vendi është para dyerve të NATO-s dhe bashkimit e Europian. Zaev nënvizoi rritjen e rrogave dhe pensioneve dhe se në të ardhmen do të bëj edhe më tepër. Ndotja enorme e ajrit ka qenë temë e mbledhjes së Këshillit të Sigurisë të Republikës së Maqedonisë së Veriut, të thirrur mbrëm nga presidenti Stevo Pendarovski, ku ishin të pranishëm ministra zyrtar të tjerë shtetëror, si dhe përfaqësues të shoqatave ekologjike, informon INA. Presidenti Pendarovski thekson se ideja kryesore është realizuar në këtë takim ashtu si me këtë është ngritur vetë dia publike për këtë problematik. Si pas ti një historin e vendit, deri në tani është të biseduar për këtë problem në nivel aq të lartë politik dhe shtetëror. A i tha se shoqata ekologjike kërkon përgjegjësi nga institucionet për masat që duhet të ndërmeren. Ariani Gjaferi nga Eko Kuerila tha se ka dyshime se me njëherë du të veprojt në drejtim të ndërmarjes së masave për zgjedhjen e problemit me ndotjen. A i tha se ato kanë shpalosur 4 kërkesa: ndalimin e importit të mbeturinave, shqyrtimin e të gjithë elaboratëve për hidrocentrale në zonat e mbrojtura, për krahje policore të kontrolleve të inspektorëve të ambientit jetësor dhe kontrolli i ndërtimeve të egra. Kjo pranverë do të jetë më shumë diell, kështu është shprehur sot lideri i Aleancës për Shqiptarë Ziadin Sela. Ai këto komenti ka bërë në takimin me qytetarët e rajonit të Shkupit. Alianca për Shqiptarë sinon të realizojë fitoren në zgjedhjen e 12 prillit. Të bindur për fitore janë shprehur edhe përfaqësuesit e Bashkimit Demokratik për Integrim, të cilët kanë rizgjedhur liderin e tyre Ali Ahmeti, tha Sela, transmeton INA News. Shikues të respektuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju falimderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm, bashkë, miru pafshim.